Dashuria e çuditshme mes një mjelme dhe një njeriu. Kjo video u bë shumë e famshme kur një burr shpëtoi vezët e një mjelme gjatë një stuhie të fortë që kishte shkatëruar folën e saj. Ishte viti 2021, kur Rob, teksa kishte shkuar për të kontrolluar varkën e tij të ankoruar, vuri re situatën e vështirë të mjelmës, e cila sillej rrotull rreth foles, tashmë e shpërbër nga stuhia. E kështu ai u hodh menjëherë në ujë, mblodhi vezët dhe përgatiti një fole të re, më të fort dhe më të sigurt, dhe mjelma këtë nuk e arroj kur, sepse pas një viti, kur Robu këthyje për të vizituar mjelmen, aji nuk do të mendon të kur se ajo do të njikte. Madje, sa po mjelma e pa, vrapoj drejta ti me krahapur, bile edhe e përqafoj. Nga jo sjellje, Rob filloj të viziton të atë çdo dit, dhe çuditërisht, mjelma sillej si kur Rob të ishte një antar i familjes së saj. Në fakt, sa herë që dikush i afroi Robit, ajo e kafshonte, ose edhe e përzinte nga aty. Kur Robi largoi, mjelma ulej në një vend, sikur ta përshëndeste teksa largoi. Ditët kalonin dhe dashuria mes tyre u forcua akoma më shumë, derisa të dy nuk mund të jetonin pa njëri tjetrin. E kështu Rob vendosi ta merrte mjelmën në shtëpi, madje i ndërtoi edhe një pishinë për të dhe për bibat e vogla. Tashmë rrin për herë bashk, bile shkojnë edhe për të bërë pazarin, dhe kur Rob ikën për në punë, mjelma e shoqëron deri te porta, dhe edhe kur kthehet, vjen aty dhe e pret. Kush tha që kafshët nuk kuptojnë? Madje tregohet se kafshët dashurojnë, ndonjëherë edhe më mirë se sa njeriu.